Ne me në bashkisë Shkodër këtu, ndër veçantë kryetarës bashkisë, në vazhden e shumë aktiviteteve tjera që bashkia Shkodër në fakt banë, kësaj rralë e meritat janë matë mlatë të organizatave dhe të partnerve që i kanë batë mujton aktivitetin me një tematik mjaftë rëndësishme dhe shumë të njeshme për komunitetet tona, po jo vetëm për komunitetet. Sigurisht edhe për ne, si drejtues lokal, këto aktivitete japin një dorë të mirë, nëse mund të them, jo vetëm sensibilizimin e komuniteteve që jetojnë përreth linjave e cilave po japim rëndësi, por edhe për një promovim gjithnjë më të mirë që i bëhet vlerave natyrore në përgjithësi, jo vetëm Shirokës, por gjithë këtij brezi që na bashkon. Shiroka është zgjedhë, besoj, me shumë mend e me shumë vend tjetë e tjilë, për shkak se Shiroka jo vetëm sot, po edhe në shekuj më parë ka kenë një rrugë ku shumë kultura, po them, janë përshku, po edhe shumë vlera tjera janë përshku. Mu më vjen mirë që vjen dita që t'i rikthen edhe një herë vlerave më të mira, të evidentojmë atë që ka kanë më të mirë komunitetet tona, po sigurisht edhe natyra me cilën bashkjetojmë. Nga ona tjetër, mduhet si drejtues tashmë lokal, mduhet të angazhohem dhe t'ju siguroj për një bashkëpunim të vazhdueshëm, qoftë ju me organizata, do të dëshironim që të ishin shumë më tepër organizata, po edhe shumë më tepër komunitetet përfshime në aktivitete të tilla, për një bashkëpunim të vazhdueshëm, serioz, angazhohemi sigurisht, jena shumë dinamik, nëse mund të them, shumë aktivitete tjera do të bëhen në këtë orientim mënyrë që të mund ato vlera të përbashkëta që i kena ende të fshehuna t'i zbulojmë, t'i avem dispozicion njëri tjetrit edhe t'i shfrytëzojmë bashkarisht. Sigurisht t'i pas parasysh një qëllim shumë madh, që është përdorimi mënyrë qëndrushme i këtyre burimeve, aq sa na takon, t'i pas parasysh se pas nesh dikush tjetër ka marrë. Të shkojm nga ai fakti që kjo zonë ishte dikur jo e lirë dhe si se thash zonë e zaptuar ose po e zaptuar, kjo zonë ka bërë që në Evropë zonat tona të jenë shumë të rëndësishme për biodiversitetin dhe unë them gjithmonë që të kaloj bunën dhe pjesën e Shkodrës është për mua si që të vizitojnë të Amazonas. Për mua është kjo pjesë, dhe jo vetëm për mua, por edhe për shumicën e shokve dhe miqve të cilët vinë nga Evropa, sidomos nga Gjermania, e kanë një ndjenjë që e përjetojnë si Amazonen e Balkanit. Pra ndaj, unë mendoj se ne këtu e kemi një hapësirë të veçantë dhe me vjen shumë mirë që Per dhe Hekrit është këthyre me një emër si të brezi gjelbër, me një emër shumë pozitiv, shumë do më thënës dhe me një përcaktim dhe për vlerat unike të këti rajonit të cilit ne i ndajmë, sepse unë tëmë gjithmonë, natyra nuk ndje kufi, dhe natyra ne në bashkonë dhe në bën një. Ashtu si që nimi munduar sot të tregojmë të shikimi të përbashkët në mënyrë që kemi ndoshta dhe ndajmë edhe specialitete të njajta, por ndoshta kemi edhe do specialitete të cilat ju nuk i njihni. Edhe këtu pikërisht është pika e rëndësishme e këtij manifestimit, shkëmbimi dhe shpërndarje shkëmbimi dhe shpërndarja e idejave të mira për të mundësuar dhe për të avancuar natyrën dhe për të ngritur vëmendjen dhe vetësimin se mbrojtja e natyrës banë përfitime ekonomike. Valorizimi i mbrojtjes ose valorizimi i natyres i mirë fillt është absolutisht në dobi të gjithë neve. Kjo është një ditë tetë rëndësishme për ne dhe për natyren dhe për Shqiprin dhe për Malnezi. Jemi këtu për të celebruar ditën e brezit të gjelbër, që ka një histori mjaftë interesante nga mbrapa.
Shumë prej jush e dinë që deri në fillim vitet 90, Europa lindore dhe Europa perëndimore kanë qenë të ndara politikisht dhe ekzistonte praktikisht një barrierë humane nga Finlanda me Rusinë në veri deri në Shqipëri me Greqinë në jug. Kjo barrierë, pavarësisht se ishte një barrierë politike, solli një avantazh shumë të madh për natyrën, pasi duke mos lejuar aksesin e njerëzve në zonat kufitare, bëri që shumë rajone kufitare të ruheshin mjaft mirë nga pikpamja e resurseve natyrore dhe natyra të zhvilloi dhe të gjallëronte në këto vende. Me rënjen e barrierave ndarëse në fillim vitet 90, tashmë natyra është ajo që i bashkon këto vende dhe që bashkon kulturat, bashkon njerëzit për të dhënë një mesazh të fuqishëm që kufijt i ndajnë njerëzit, por natyra i bashkon. Sot është ditë mjedisore, po themi, pjesë e kalendarit mjedisor, dita brezit gjelbër, është një aktivitet ndërkombëtar, me qëndë se pikërisht pse është gjelë Shkodra dhe ky vend Shiroka, me qëndë se liçeni Shkodrës është liçen ndërkufitar dhe bashkon dy vende, Shqipëri dhe Malizi. Në këtë ditë festive, po themi, ne promovojmë vlerat natyrore të resurseve natyrore si që është liçeni Shkodrës, por edhe vlerat kulturore dhe tradicionale që kanë këto dy vende.